94 vjet më parë, me 20 korrik 1129, u miratua rregulloria administrimit të përgjithshëm të kishës ortodokse shqiptare. Aty u diskutua për pavarësinë klerikale, për krijimin e kishës ortodokse shqiptare në nocionin kishe lirë në shtetë lirë. Rregulloria e miratuar edhe si pjesë e zhvillimeve të ndodha në Kongresin e dytë të mbajtur në Korçë në datën 16/29/1929, ku vendosen bazat kanonike të kishës ortodokse shqiptare. Kongresi umblod pas kongresit Berate dhe probleme me patriarkanën ekumenike. Në kongres morën pjesë 10 klerik, mes tyre 3 episkop, 2 ikonom, mitrofor, 5 klerik moshuar si dhe intelektual. Pas diskutime u pa udhës, teksimi i zbatimit kanoneve të shenjta e të dogmës fetare për qenë në përputhje me rregullat e patriarkanës ekumenike që kërkonte. Pas 15 diskutimesh, delegatat firmosën statusin përfundimtar, Letoria e arkivave të Shqipërisë ka bërë publike një kopje të këtij statusi në postimin e ditës në rrjetet sociale.